çfarë është Islami? Islami është besim, pra, hajde ta sqarojmë Islamin, se po flasim tjerët për Islamin ton. Hajde t'i themi me argumente. Islam do të thotë besimi shëndosh, i ndërtuar mbi diturinë, mbi pastërtinë, mbi nderin, mbi sinqeritetin, dashurinë e madhe, frikë, respektin dhe shpresën nga i madhi Zoti qofshin fal. E përkthyer kjo kur e ke këtë besim të shëndosh në zemër, maksimalen e përpjekjeve për të zbatuar atë që të ka mësuar i madhi Zot fuqi plot në Kur'anin famlar. Prandaj kur e pyetën, ja tani e ngrem pak nivelin, kur e pyetën bashkëshorten e pejgamberit alayhis salam Aishen radhiyallahu anha, brezi që erdhi, se njerëzit e menxhur japin shpjegime me i fjali, i than, ne nuk e takum pejgamberin, si ishte ai, na e përkufizo, tha ai ishte Kur'an që ishte mbi tokë. Kur'an që ishte mbi tokë. Pra praktikoj gjithë Kur'anin. Dhe prandaj është njeriu më i lavdishëm. Prandaj kur ngrejet muezini thot wa ashhadu anna Muhammeden Rasulullah. Sa i e ngrejti emrin e Zotit, Zoti e ngrejti emrin e tij. Se Zoti njerëzit që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, i begaton pafund jetën në kësaj bote dhe në botën tjetër. Kshu ndërtuan pejgamberët me cilësi të mira. Për shembull ka një perlë në surën Enbiya. Shkon Zoti dhe flet për Zekerian. Shikoj sa interesante deri ku shkon kur Islami naturalizohet. Kur Islami hy thellë në shpirt edhe në zemër. Unë e thash dhe xhuman kur isha xhuman që kaloi. Kuptohet që produkti social i trojeve shqiptare ka shumë për të përmirësuar. Kemi pas hallet mëlaja deri para 30 vjetësh shkojshim burg po të thëshim që ka Zot. Normal që gjitho konsekuenca dhe problematike dhe thyrje dhe probleme sociale dhe vedije e munguar shoqërore normal nuk bëhen gjërat për i vit, as për 10 vjet, as për 30 vjet. Don, kjo është edukat brezash. Ato që sot janë musliman kanë oscilacione, edukatën që do derdhin ke fëmijët, edukatën e fëmijëve të mive, do shikosh Islam të pastër dhe të rregullt. Jo sot. Sot janë klas parë, klas dytë në kopësh muslimanë.